e kom njëftu babën të emë të mundë, se që është dash, po kontributit ti, sakrificat ti është konë shumë madhe, sepse ka punu për 24 vetë, thuja ti për vlaznin, motrat, për familje tina e për krejt, ka majt ka 2-3 puna që ka nuk u konë e letë, është konë një sakrificë madhe ku mendoj që edhe besoj shumë që mundet ti tashë mas duhet t'ja shpërblim. Ashtu urojmë të gjithë ne. Falim. Vazhdoj me foton e dytë. Këtu jam me vllahën tem Avdylin edhe me gjyshen tem. Jemi para lufte, në bjesht unikut, në grupën e rinikut, na kemi pasë zakon. Cili e ti ta identifikojmë për audiencën, se e kanë vështirë që... Në këtë gjampen pak më të kuqe. Pak më i gjati, po. Po pak më... Na kemi pasë si zakon e tradit gjithmonë, kur i kemi kry shkollat, kemi jetu ka 3 muaj, dhe më thonë në bjesht unikut. Jemi konë shumë bio. Kemi jetu shumë mirë, kena najtë 3 muaj, dhe më thonë bjeshka, natyra, është konë ndishka që ka nga ka majtë shumë të shnosh, nga ka jepë energji shumë të madhe, edhe këtu kam shumë kujtime, këtu gjyshja janë, është një jeton halash i qërëzët, kjo u konë, si dhe mos për neve, djemve u konë shumë e qmendur, ka pas një dashni shumë të madhe, për shdo sen që ka është mënuësë, nëse ka bo një hapë me dalë dikun, gjithmonë është kër është këthy, ka dash me pas një shemë, me naprunë një dishka, kam edhe me gjyshën temë shumë, unë të nëherët sa herë e shoj, thamë, ty të kemi generalin, ti e i zotë i shpisë, kam shumë kujtimet mire me tonë. Gjyshja, ju shekur bëksodi? Po, aja është në shek, ka gjithmonë një besim të onë, edhe thotë, djali jam ka me fitu, dhej në momentin e fundit kur nuk e hupë shpresin që s'ka me fitu, bilenana e me kur s'ka mujtë mi po ndeshjet live, Po kjo gjithmon, para televizorit, me një bindi shumë madhë është konë gjithmon që kom ja dalë fitus. Edhe tani, për ndeshën e fundit, qëfar të tha? Është konë e pa drejtë, tjetët t'i ki fitu, t'i ki fitu, dhe i ka ta të i ke jenë pisa që shë shpreke qyshë. Po, ka pak e marrë dhe muhomorë, se nërmali ka po dhe 86 vjetë, është pak e lodhënë, po gjithë mund kër shkoj knasënë me to, bëj shumë muhabet. 3 muaj thatë që keni qëndruar në Bjeshk. Po. Qëfar bënit? Atje kem jetu si tamon me komplet familje, kena pasë dhe lope, gjithë shka kena jetu një jetë tamon si fshatar shumë perfekt. O konë një jetë shumë e mirë, ku thuja ti, këtë thmija aty që ka jemi konë, kemë në lujtë me një top, këtë thmija aty vendit, po i në...